Personat VIP tashmë do të jenë të kontroluar nëse konsumojnë duhan në lokale. Kjo do të vi pas rishikimit që u bë ligjit të duhanit nga ekspertë të Ministrisë së Shëndetësisë, të cilët kanë vendosur të rrisin masat ndëshkimore. Çdo person VIP, qoftë ky përfaqësues i artit ose politikës, do të gjobitet me 50.000 lekë të reja nëse do të gjendet në ambientet e ndonjë lokali duke konsumuar duhan. Ndërkohë, për Channel One, zëvendës ministri i Shëndetësisë shprehet për ndryshime të reja që do t'i bëhen këtij ligji në lidhje me subjektet dhe individët që nuk e zbatojnë. Kemë menduar që gjoba për këta persona, për personat VIP le të themi, do të jetë gjob direkte në nivelin 50.000 lekë. Është menduar gjoba me disa nivele, risia është që përveç se pronarit tashmë, që ka një gjob goxhat që nësishme nëse thyet ligjen e duan që shkon në 300.000 lekë të reja, do të gjobitet dhe administratori nëse ka, dhe përveç tyre do të gjobitet edhe individi duan pires që thjeshtë është kelit ligjit të një duan, me 5.000 lekë të reja. Ndërsa rishikimi këti ligji, pritet të ketë edhe shtim të inspektorve në ambjentet e lokaleve, duke i deleguar kompetencat edhe inspektorve të punës dhe atyre të autoritetit të kontrollit ushqimor. Mendojmë që të jetë më gjithë përfshirëse ideja e trupave inspektuese të cilat marrin pjesë në monitorimin e ligjit anëduan, që do të thotë nuk do të jetë vetëm inspektorati shëndetësor i cili do të merret me këtë, por edhe inspektoratet e tjera, të cilat kanë tagrin të kontrollojnë ambientet mbyllura publike, inspektorati i punës, agjencia kombëtare ushqimit, AKU-ja, inspektorët e transportit, inspektorët e karburanteve. Rishikimi i ligjit antiduhan u bë pas dështimit që pati zbatueshmëria e tij. Sipas zëvendës ministrit të Shëndetësisë, ky ligj pritet të miratohet në parlament deri në fund të këtij sesioni parlamentar, që përkon me muajin korrik.